in the morning and your head sits on the stairs. There you wanna go, where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the song, thinking this is the life. And you wake up in the morning and your head sits on the stairs. Where you gonna go, where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight? Mirë se u kthye në studio. Ka shumë njerëz që pyesin veten, ku do flej Olimpia sot? Edhe unë më pyes vetë. Se ke sigurt? Jo, më jo se e di mirë, mirë. Po varet si shkon, varet si shkon mas ditës. Përgjithsi sigurohem ta di, domethënë. Përgjithsi ke kontroll për ku fle. Për vendimet, ku shkoj, çfarë bëj. Mirë. Jemi me miqtan të Golden Eagle. Faleminderit që na shoqëroni çdo episod të këtij sezoni. Nuk e di a dini, po Golden Eagle shpërndan 100 bursa për student për vitin akademik 2018-2019 për studentët më të mirë. Gëzuar. Mirë, tani do vi një katërshe fantastike. Nuk janë supereronj, por janë super personazhe. Është njëri më i mirë se tjetri ti hash, dhe me thënë, një nga një. Qa fjallësh. Zonë e zotrinë, mirë prisni disa miqë të vjetër dhe të rinë, nga ata që... Në të një shumë, po do të kuptoni pse kam të shpërthime. E, tani... Do të vi Sabiani, Kesi, Marceli dhe Seldi! Na falë një sekundë. Tek parë se të tullë aty... Do i bëjmë fix prova të shia, po glimë dhe ne gjë për në kur t'jemi live. E shëf që ka një veshje që nuk shkon me ty? Po mi më lasë prova ima. Së shprova më burë, është gjirimi sot. Së talëm. Nuk po talëm. Majtë marë në shpita. Kjo është plëla fare. Po nuk po talëm, më burë, si a e të marë në shpita. Gjithë të janë prova është. Po pja kjo është publiku, orkestra... Po bregullë për prova generale, me publik, me orkestra... Po jo, po është rekord, dhe shëfjë ndizin drita të kuqe, dhe këta kanë ardhë të veshur për shfaqe. Po sa ba jena prova e level, asë më qmejna dhe shumë. Korekcija jo dhe si gjithmonë, zerë. O, zotë, më kënë katru prova generale me... Po për se prova t'i bëm dje. Qa të bërë në dhe? Shiko, unë them që u morë vesh, pëse ka hartë këshu, u lua ty edhe bëjtë si kur je vesh bugur. Bëjtë si kur je vesh për shfaqe. Ja ku janë miqë të anë që katër fantastikët, do t'ju qerasi mirë, se ne i shpërndajmë vetë qerasjet. Nuk kemi këshu njërën se na i sjellin. Ska që shkëna i sjellin. Shpërndaj e grupit, Sabi? Pa tjetër. Nisë erdhët në studion time, duke një shumë bukur. Faleminderit. Sabiani, Kesi, Seldi dhe Marceli. Na u bëj qik... Na u gatruj qik situata të ashtë në fillim me këtë Seldin. Po si shta rrahë është të ashtë? Seldi e mërë me humor gjithmonë. Edhe kur shkojmë punë... E mërë me humor. Me humor. Me sportivitet. Po humor jemi këtu. Edhe të shkojmë. Po humor jemi këtu. Po humor jemi këtu. Sabian, po e fillojmë me ty, jam shumë kurios. Çfarë fenomeni natyror ndodhi që ju bashkoi juve të gjithë? Të përshëndes njërë ty, vëllai. Po mirë, më përshëndet. Atë keqen. Të përshëndes dhe unë. U rrile me Sabianin, po plakësh me tjerët. Që të shkojmë mendja të shtosh një Sabian? Sabiani është miku imi hershëm, kemi qenë në atërë, qenë vitin 2002 që punojmë bashkë. 2000. Bënim kënga atërë, unë kam flokaj para, të lacin, mos fustanin tefta. I mbani mënë të këngë? A i mbani mënë që a këngësh? Të merë, e?
Okej, disa nga ju nuk ishin lindë në ato kohë, po kjo do të thotë ju kemi rritë me muzikën tonë, me artin tonë, me të qeshurat, me humorin. Tani, si ka mundësi që ju të katër të bëtë grupë? Si ka mundësi? Tashi, për kesin... Për kesin së mund flasin. Êshtë goca jote, normalisht që do jetë pjesë e grupit. Por Marcelin prapë së mund flasim se... Po dhe Marcelin që nështu. Për Marcelin së mund flasim ke 6 vjetë që bashkëpunon. 6 vjetë me Marcelin, e? 6 vjetë. Marcel! Gjash vjetë! Përshëtim dhe pak Hermani. O, Marcel! Urime jërë për Kesin dhe Seldin për këngën e fundit që kanë bërë. A mund të nga flasi, du të flasi Kesit, ashtë se njerëzit me zipo presin, të digjojnë njerë si fletë kjo gocë, sa e përgatitur është intelektualisht, se këshu më... Marshallah e ke gocën, Sabian. Marshallah. O, zotë shqyqyrë. Tani, Kesi, kënga, kush e kompozoj këngën? Ta pysim Selin. Mos, kë ishte fjale parë që the. U registru fjale a parë e Kesi tiste ta pysim Selin. Osel, kush ishte kompozitori? Okej, fjallin e lejë kolegut. Dhe nështë një kapë që kapit është? Fjallin e lejë kolegut. Autori është Seldi. E lejë, është dhe i teksi, dhe i muzikës. Melodin, teksin... Teksin bashkë. Mi këna po bashkë, melodin... Po së të di shumë gjatë, Alske Drënja. E që orkestru Seldi. Alske Drënja është orkestru Seldi. Okej. Mos me fut gjatë gjonave. Atëhere, ju i rini 24 orë bashkë, po thujse, se ju shofë në për Instagram. Jo ndajmi, kur flemë gjumë ndajmi, gjithë. Për minin, sigurisht, po le themi që kohën kur nuk flini, rini bashkë. Pjesë më të madhe jemi në punë, jemi në për koncerte, normalisht që u thëmë ja shtetit, edhe duket se kur rinim gjithë më në bashkë. E, këptova. Kesi, ashe e qudishme t'jesh në grupë me babin? Êshtë pak. Êshtë i qikë. Në kam këshu si shok të ne. Do është dash pak e cikletëshme për korekcim për këto, sepse Kesi është e vogël, edhe unë jam pak kërkus. Po, po. Êshtë diqme e zbesojës? Edhe duhet me pas kujdes me babin dhe shise. Si tu babin... Edhe shpar po zirëshim aty, si shome vëndes. Ska problem. Po, edhe... Ne srim pa pun. Futëm një tre paketa. Ka reklama për tëtë. Ti sa pjanë si silesh përveç Kesit që... E ke si ta kesh gosën tënde. Me këta tjerët, i ke si fëmijët e tu? Për shembull, se duke sigur je babaj i grupit. Babaj... Kuptim të moshës, apo... Po prajtë, kështë që... Ajde këtu, bëj këshu, bëj e shu... Me moshë jam e i madhën, po statusin në muzike kemi të barabartë. A shu, e? Sa e madhë, si e së modest, super. Tani... Unë kam i përgatit një situatë, për shumë, si do reagon të Sabiani, si do reagon të Sabiani, në disa situatat të ndryshme, në qoftë të se, për shumë, shikon, e para, që si do reagoshtin qëfëse Marceli dhe Seldi zjen me grushta. Po, shumë e thjeshtë. Shpetë që nga se po nga vjedhin bakshishin. Dorëzohet, Dorëzohen direkt për bakshish. Direkt për bakshish. Ashtë normal. Gjatë o lekve. Si dhe reagoshtin qofë se Kesi vonohet një ditë në shpi? Në shpi? Bëj si kur se qaj kokën, si kur jam një... Edhe fillon, ha ba, ku je? Ha do vonohet e shumë? Ja dhe një orë, babo. E mirë të keqen, babo. Kalon të dy orë. Ha babo, ku je? Ja, babo, se të ashtë do vetë do hamë bukë, do hamë gjesë. Ora 5 e gjusë e më gjesë. Po ku je, babo, akoma? E mirë, prapën si. Ajde, ora 6. Po ku je, boj? Si reagon ti, Sabian, që ose i gjenë të tre duke pire alkohol? Jo, nuk është që ti di që është ta duke pire alkohol. Kurse Kesi se ka për natyrë. E kishe për ty, se mështë. E kishte për mua, unë jam i alkoholit. E letësoj pak që është dhe këtë jetë. Si reagon që ose Kesi t'i shpëton një fjale pisët?
Atëherë do them një fjalë akoma më të pisët, që ta kaloj, që mos ta vësi këtë. Mos ta lëmë si këtë. E kuptova. Si reagonte nëse këta të tre organizojnë në shtëpi me shoqërinë një parti, sepse mendojnë që ti je jashtë Tiranës, edhe por ndërkohë ti vjen më përpara në shtëpi. Po, thjesht. I kanë marrë nga shtëpia, mi të bëj fest. Ju më do thotë pse s'më thë. Po varet. Si reagon Sabian nëse i dëgjon këta të tre? Duke sharë këngët e tua. Një sharë e kemë sharë mua. E, ishin situata në Sabianit. E bukur, e bukur, super bukur. Okej, atë... unë kam një histori që du të ndaj me ju. Jam shkrit u qesh, kur kam pa juve të Arjan Çani. Marcelin dhe Sabianin të Arjan Çani ka qenë super situat. I thot, a Marceli kishe shumë këshu emocione, më duket? Se qa kishe dhe atë ditë? Kisha e qik emocione, si që i. Ishe mirë? Jo, po të kishte pire, se kishte emocione, për ishte jesu. E, i thot Arjani, i thot Marcelit, Marjani. Se në u lëmë bëm, shtashe. I thot Arjani Marcelit, e pyti, ti tha, si ishte pytja se e arrova? Marcel tha, po të bëj një pytja, tha, sa koncert e keni një avë? Edhe unë isha përgatitur, që s'dija që të përgjitja, si ishte pytja? Sa koncert e keni një avë? Sa koncert e keni një avë, ishte pytja Arjani dhe dritë Marcelit. Dhe Marceli, fillon, unë Sabianin e kam vlat mat. Unë Sabianin e kam vlat mat. Tani, o, Sildi, kam i pytja, ta shishje footing group. Të respektojnë apo të majnë kështu si qërë? Qërë me bletë cigare? E, qiko, përgjigjëm shkurë në këtë pytje. Jetë më pareqikun nga robat në duke, dhe? He? Po më pareqikun nga robat. Po pra nga robat. Po, si ndani leket për shumë kërshkonin koncertet? T'japin më pak nga gjithë t'ju? Mu? Hmm? O sa është me nuk? është me nuk shumë, është me nuk shumë. Seldi zbën kur pazarën, mi lëmo është dojë gjëndo. Nuk përnë pazarën. Që që është dojë gjë e komandon Sabiani, ata e marin leket cink për cink, si që marin gjithë. Edhe shumë mirë, ta cekit buzën Seldi. Cekit, cekit. Se tashin do të atë thash. Ta përgëzoj buzën. Tani, lasë mi qikë gjera serioze. Selt, kam pa komendet në për Facebook e Instagram e këshu. U futa dhe ke faqja jote dhe njerëzit janë gjithë vazhden të jenë çuditshëm, si të mos shqiptarët, që nuk bëjnë asgjë tjetër përveç se të merren me punët e tjetrit. Dhe... Deja të sjarëroj një gjithë shumë të vogër, në qëse ty nuk të vjen keqë, në qëse të vjen keqë, s'ka problem. Akoma nuk po e përtypi njerëzit ndarjen tënde me mozën, me mimozën. Po t'ishim, faktikisht, me mimozën shkodrën. Po t'ishim me qirim dhe t'oshe prite këtë, se s'desha me përmendë. Me që jena live, du me thënë që me këto komendët e vla, edhe pak do m'futet njerëzit në krevatë, po. Baga të shpith mërë. E ti fjesh. Po kishte shumë njerës që thoshin, a i poshtër, pse undave nga mimoza, ajo është shumë gocë e mire. Ure, këto janë duke, po qajnë, ka dhe mesajë që janë private, më. Jore, të bëjnë ty fajtorë, se... Më shkuti njoni, po ju më janë me qindra mesajët, ashtë do futëm o dhe shofë njërë, që të bëjnë. Pa është një unë më kështë komentu, si e si kalon. Veta, i pyte përgjigje e jërë fëllim, a kuptam. Si e si kalon, mire, vetë. Mire. Edhe... Si ka mundë si jo la e kalon gjithat gocë, të më po moral mojë. Po. Si e kalon gjithat gocë, ta e gocë edukuar, gocë mire, gocë... Se unë nuk e dija në faktisht e gocë mire. Po. Do në të regon të aji. Si unë dave nuk të vjenë të turë për i poshtër, filloj të e zjatë, të e zjatë, filloj të e thonë në ronë që në fare, pësaj, me të shajtë me, thash o të keqen vlaj, thash, me që do ka i shumë e vetëm. Aaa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 a
O, ma... E, ka shumë interesante. Jo, shumë i pas ka thënë. Po ka, ka, ka një kufi. Se besoj se edhe Mimoza nuk do donte që të përfitë kaj shumë këtë histori, por nuk ndalojnë shqiptarët vetëm edhe, e di kush më e keqja, që në shumë raste bëjnë fajtore femrën, po në këtë rast kanë bëjnë fajtore ty. Po të thash pas e kanë pan, do më thonë, kanë hymë mre në shpjela, ku di gjëmë, kanë vonë kamera, nuk e di. E pas kanë pan komplet jetën ti më zë zjamë. It's okay, ti tash e ke kalu këtë gjë? Kë? Po them për të historinë, ndarjen. Unë e kom kalu me këmë, për s'pas se kanë kalu njerëzit. Maf. O plak, do kalojnë vite dhe prap, nuk do e kalojnë njerëzit. Ore, do jenë gjaja, ma do jenë kështu. Nuk se ti, do jenë të lytë domino për shumë. A, ti do thonë, para 50 vite. Plak legend. Plak legend. Ej, Sel, po, ke mendu tani që të lidhesh me dikë tjetër? O, vlau, nuk jom nisë në erë, ku nuk bëj plane për lidhje, më, thjesht të rastësisin. Po, të rabë shumë. Po, të ashtë je single. Single, si është a 24 karaqë. Single 24 karat. E bërë i reklamën, se e shumë bukë, e bërë i reklamë të shumë, njerëzit e... Vajza vazhdoni. Vizualizuan. Shumë mirë. Shumë interesante edhe një moment tjetër, sepse duke qënë se tani janë byllur lotot në Shqipëri, dikush këtu, në këtë salë, shkonë edhe luan kazino në Itali. Që ke Marcel që qesha shu, si kur, se ndi është në faj? Se ndi është në faj, sa i lezeshëm që je? Se të morën farë me ty, po edhe ti e vesh për palestër, e? Që ka ti në kishë për njështë? Në bëjnë që palestër. A, ti. Marcel, të e ndonë që Gabana? Po, vlaj. Janë originale, apo te veni, që shkojmë i marim? Te veni. Ato falso. Ato falso që s'duke fare si falso. Do që ka bëna original Gucci. Gjithma për gjithë. O, pa lajme të ashtë i ej, Marcel i vishet me do që ka bëna originale. Marcel. E vla. Pse lunë kazinote? Që është kështë shëmbull që i e publikut? Kam lujt, ashtë i s'luj, mo. Autokritik. I të autokritik për Marcelin nuk losë më. E që dorë nga këto. 50 euro vetë. Shkojmë kazinë. Teri ke i qinë që ja maksimumi, ostaj. Vlaqko tha, ta fusë të lali 50. Si tha, ta fusë të lali 50. 50 euro, se normalisht. Gjo, dhe ke i qinë që ja, pas taj, pas i qinë që s'me bet 10.000. Tërsi kledin, ajle futit, ta shumë dhe rria nga mrapa. Po si janë, dojnë si është me ruleta, po nga to e kuqezes? Kuqezes. E kuqezes. Ullet vlaja ti, cigarja, kështë malë e një birë këtu, në mrapa me birë në këshu, një rjesë i bodyguard. Ti rje nga mrapa ti? Lidhe parat, kështë i martë nesëmen. E fillon lali, 50, 60, unë i shrej, hiqi. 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 Fillon i 100, hiqi lali. Hiqi lali. Priti të më priti. Priti. Pa, 120, hiqi. Kur filloja, pa, 80. 60, 20, e legendë, thashtë. E më vjen një nga mrapa. Sobjan, një shqiptar. Me mjekër, që kriminel. Ma më modit e. Janë të frikshëm ta që jetojnë jashtë që janë kriminela. Po të keqen, laj. Të janë të jashtë. Së më mba më të mua, tha. Nuk të mba më të thashtë. Edhe më modë qafë. Qa të pishtë, tha. Nuk pita që se kam birë ndorë. E mi di ku ande edhe. Ore, si së më mba më të mua dhe më shtynë dhe prapë. Skletoza thash do bim sherë këtu në kazino, si që nga thash asë organizatorët, kërë më erdi prapë. Sabian, po aty thënë lushje e filanë, vëndë e filanë, e nuk të mbaj mandë, vaj, po fare, fare, po fare, i thash, prapë e mirësi, vaj, kërë më erdi e në fundit, ke shemë, vaj, kërë si së më mbaj mandë, fare, ure, fare, i thash, fare, që të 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 Dalë se s'kam baruar. Herë e mirë, tha, se s'la gjemë. I bu mjekra. Osa e fort. Të tërgoj një të fort me
U takua me Ermalin mbrëm. Edhe të shkoja ne si në emision kështu, të katër. Se për të kënduar se kemi probleme, është bërë profesor. Po kur është la fjala për të bërë pak humor, edhe ndihemi pak siklet. Ermali si pedagog aty në të katër kështu. Sa duke vjen si në emision. Si profesor. Si profesor. E mbarojmë takimin, ikën Ermali. Thot Marceli, thot Vaçko, çfarë do veshëm për nesër? Ja mirë, thash kështu. Po kështu isha veshur sot. Po pse para kamera ishe, thash? Zotin ma, zotë shushir. Kesi, si e del ti me gjithë të hale që ke vërdal? Po, ka shumë hale që këtë. E. Unë se janë nusë janë shpje, ke përsi që bëm punë, trina të të shkete. Po, vërë shumë. He kur rosë, misha të këtyre. Vinë këta, dalë, vinë, dalë. Po mirë, e ke një plan për 5 vjeçarin që vjena, po do shofim që do bëjmë? Do shofim, thëmë, zbë planën. Me modelingun, po esën mirë? Jo, ta një kam bërë top. Sa të kesh, ami e vend, normal që të një pop. Bravo, Kesi, fajnë dhe. Po, të shi, edhe pse e me babin këtu, unë do të bëj një pytje. Ka një njeri një jetën tënde që... Thuje të shi? Thuje. Oja, thuje. Ja si të të... Babin i ke pak unë kleksit, ditë, thuje. Babin. A, sa, kjo ishte për gjithë. Se mos e lë qupën për qarëre. Jo, e ka vetë ndo. Ashtu. Babi se kushtëzonë për asgjë. Ashtu. Vetëm zorra gjinës doan shpi. I milionere e lartë, dhe me thënë. A që kemi vetën, po më shumë. Gjiro, se më skujtojë fitimet ti. Earnings. Tani, në rrimën tuaj, unë e di që jeni shumë rahat, po jam shumë kurios dhja a performoni do të në rrimën atjera. Për shëmbull, Marcel! Marcel, kur u bërë i famë shumë ti, kur e qunë vetën tënde që tashmë mua më njojnë? Me Aurel Agaçën. Ti këndon të Alava, apo jo? Ja, mësë. Po në fillim ke pasrutë, mos ma dritha shi se në fillim ke pasrutë të Alava. Talava dhe fort, Talava. Edhe bimë që... Unë kënoj Talava, së është punë se së kënoj, por i boj edhe... I përzi, dhe i bëjë Salava. I përzi, gjitha. Do më dimosh pak me atë, a kemi mikrofonin tëndë? Të e ke... E ke... Ja, një sekundë. Thank you. Thank you, thank you. Gjepja pak mikrofonin të lutëm, Marcelit. Në doa drogiri e lutëm. Na bëj një këshu, na bëj një... Falimderit. Na kap një... Në kapi Talava! Këto një Talava? Një Talava këshu, pa muzikë. Dëmë të në i këshu a kapella. O kërë mali sënë të ajde unik në javan avan. Kërë mali sënë të ajde unik në javan. E të tak në javërë ma që shja kema dhe. Bravo. E bëm edhe këtë... E bëm edhe këtë bekimin që bëjmë takë në për këto me shampanja. E që dishme si i bekoj njërzit me shampanja atje, kër kënojnë Talava, fillon bekimi. Gjërështë që i lakit njërzit? I lakit me shampanja. Ti, Marcel, e këndon do të rokun, për shumë një këngë rok. Këndon do të? Po, mund të këndojë.
Si këndon dhe rock, tash i këndon. Dhe talavave rock. Po dhe talavave. Edhe popullore dhe talavave rock dhe blues. I bëjmë gjitha nga pak. Ama çka këngë rock mund të këndosh që të tali orkestra tash? Vetëm një pjesë duam që vërtetojmë. Se un sa i sezon? Shqip, sa i sezon? Mësojmë tani. Sa i sezon? Kapi çik sa i sezon? Kapi çik sa i sezon? Sa i sezon? O moj sajna. Bravo Marcel, bravo. Hey, jemi gati tani për pyetjen e Kevinas. I shkërceu Marceli plasi Golden Eagle. Këndoi Marceli, kërceu. Kërceu thashun? Këndoi Marceli edhe plasi Golden Eagle. Vazhdoni. Atëherë, qoftë se do ishit në një avion dhe avioni po bie nga mbi pesha. Larg qoftë me këtë. Apo larg qoftë inshallah. Mm. Për cilit do sakrifikonit? Do të thënë kë do hidhni ti juve? Po. Kë do hidhni që shpëtoni? Shpëtoni juve. Hidhni Seldin edhe bini rahat. Ose Marcelin, jo, Marcelin. Jo, jam dakord. Larg qoftë. Një pyetje vështirë të ke qenë vllai. Mar ose di këtu i di ti. Po çfarë pyetje vështirë kur je aty vlla? Vjen gjithë direkt avioni. Bravo. Busha ka, busha ka. Faleminderit. Fitohet. Jo, ja, më sa busha ka çfarë? Po busha ka pas edhe ti. Hajde flasim brapa ku i dhe. O Marcel, këtu i di ti. Fitohet asnjë vllai. Do i dhesh vetë. Do të piloti do të më mirë vetë sa ti. Dëgjoj ti. Sa thash bëra shaka, që se do e marrim, do e mendojmë sikur është një gjë reale. Unë i pari të më këshiron të fikët, nuk ka pyetje fare aty. E do të kishin hedh ty. Po do të ishin të vërtet. Marrë të rënd fikët, si rënd ti. Të bën. Çfarë? Okej, atëherë, po ju sforcoj shumë me këtë pyetje, po një përgjigje shumë e thjeshtë mund të ishte mendoj unë, po? Ti si njeri altruist që je, si njeri që kujdesesh për grupin, po? Thosh e rini ju se do idhen vetë. Larkë qoftë. Ku do rrëm pa mua këta? Okej, okay, fajndim, Kevina, fajndim shumë. Bravo. Nga ju të katërt, nga ju të katërt, plasë mi qikë për një loj, po themi, si ta themi këtë tash, po jo se s'është cilëtet, as aftësi, po le të themi aftësi. Kush e mban zërin më gjatë? Pa, don frymën që ta mbaj kështu. Për shkak. Sabian, Sabian. Besoj se kemi matur. Sabian, ja? Mund të bëjmë ndonjë provë? Ti e mban, a? Nuk e di. Unë me Marcelin. Ne Sabianim. Shiko, a bëmi gjë, do bëjmë të pestë, pa mikrofon. Duke se do t'i bëj reklam vete, se ka qenë soprano, ka paru shkollën. Tenor. Ja, amon, ajta bëm i prof. Pa zë t'lartë, vetëm shu. E, pes, pes. Kësi, po lozim t'u t'ashi. Sa t'a mbash, pa, për nuk të kushtu zonë njëri këtu. Kushe mban më gjatë zërë? Një, dy, tre. Kisi, që do bësh tani me jetën tënde? Do bësh një këngë tjetër, apo... Pa, kam bërë një këngë tani. Kisi, fakt, po e ndërpres, kisi, jesë është këtu, po doja të ti thoja nga dy të vërteta, që kur nuk ja kam thënë. Kisi është një talent shumë i rrallë. Wow. Mbi të gjitha është një kompozitor e vetë vetës, zakonisht melodit e veta të këngëve i bën vetë. Nice. Edhe tekstet, kështu që i ka një katër këngë të radhës, ja, është në përfundim e sipër.
Po mirë, me që po flisni juve, shoqe, neve jemi. Marcel me ty e kam. Po, mu e ke. Po, mi shoqe, neve jemi. Po, këngët kesi dhe i bëj vetëm, apo me bashkëpunime? Unë fillova me Seldin. Ta bëj një me Marcelin, dhe përfundoj një me Babin, dhe me 4. Shumë mirë. Jo, më lua dhe një. Një i dakor me Noizit, se shotë rë kesi. Po, kesi shotë rë, shte grupi otë rë. Pyta dje, qa grup gjaku ke, më thanë otë rë. Jemi gati për pyte nga Facebooku! Okej, Shoku Kopi thotë Thuj Sabjani, pse nuk i ke shtri i erë flokët? Kam bërë provi erë dhe në gjaja shumë kesh, katastrofë. I ke shtri erë këtë? I kam shtri erë, ka një videoklip kam bërë në Bulgari, egoisti. Edhe shof një koment poshtë në YouTube i thoshti, pse i ke bërë flokët si dhelpër? Si bish dhelpër të mështë. Po, shumë janë marrë me flokët të tua në për komente, akoma vazhdojnë në trendi flokëve të tua? Zoti ju shtoft i natin, dëshirën, qefin. Ti ke bërë dhe këngë për flokët? A i ka flokë, unë kam flokë, a i para. O që do flokët, kur s'ke para, apo t'i bësh triko? Triko. Lunido Official, thot, a ka ndonjëri nga ju plan për t'bërë një bashkëpunim me Noizin? Do s'bëjmë deklarata parakoshme, po. Kesi në grupë është kështë, pëse po t'a bëndë një, pëse jo. Marcel, thotë Angela, për sa lekë më vjenë dasëm? Shko në dasëm? Nuk shkojnë për dasëma. Nuk shkojnë për dasëma? Jo. Po mos ja futë këtë burë? Jo. Po ka shumë këngëtarë të muzikës e letë, ose nga ata që fitojnë edhe të shmime në për festivale, që shkojnë për dasëma? Momentalisht jemi shumë mirë, këshu që së është nevoja. Momentalisht je vetëm shumë për evente, për koncerte. Po deshe. Rubin Furtado, thotë, Sabianat, nga trojnë me genën? Disa herë. Shumë. Shumë, sa genës jeti? Jo, Sabianit dhe me. Kjo është të meshme. Pyte pak Marcelin, thotë, për para se të bëjë këngëtar, qarë bënte? Zhigolo. Ushtruja. Zhigolo? Jorgo Duda ta ka bërë të pyte. Jorgo Duda. Jorgo Duda. E nuk mund të pjesë që një fëmi 10 vjetë se qarë bënde. Si që 10 vjetë ka dalë, a? Marcelli sot është 25, ka 14 vjetë që këndo. A, bravo, Marcelli. Kam 5 vjetë. Kërë që ati zotëris dojë... Allal. Ishte fëmi akoma, pinde që është. Sabian Osja ka shkryt një mesaj, thot, nga që babi të përqende si këngtar, ma vendosi i emrin Sabian. Si të të falenderoj ty dhe si të falenderoj Zotin që ti nuk e ke emrin Hajdar, thot, se do kisha dhe unat emër. Rildi, thot, sa i bukur do ishte Seldi po të kishte flokët e Sabianit dhe Kesi mjekrën e Marcelit. Kam bërë një gjë, unë Seldo, kam heqë gjithë pytjet që ishin për Mimoza Shkodrën, lidhe me të, që që ti e pa pytjet, sot, nga Facebooku, se i bërë adilit gjithë. Dhe i fundi, thot, Orlindi Feka, thot, për kë vetoni ju të katër? Për kë vetoni nga këto partitë politike? Për misë është nga të rëmjë e politike, është e thjeshtë. është e fshetë. është e fshetë, është e fshetë. Okej, mirë, këto ishin pytje nga Facebooku! Ndjekim që mendojnë njerëzit për ju të katër dhe këthejemi me një loj shumë bukur në studio. Kesi, Seldi, Sabjani apo Marcelli? Kush është Sabjani? Marcelli, Seldi apo Kesi? Sabjani. Kesi. Sabjani. Seldi, më mirë. Seldi më mirë, e? Sabjani. Kush është më i bukur? Sabjani, Marcelli, Kesi apo Seldi? Marcelli. Marcelli më i bukuri? Po. Bos, dhe ngelli hatri Kesit. Vëllai, të katër jam të mirë. Të katër jam të mirë, ta. None.
Qa ka Sabjani, pse si qedh flokët? Po e ka moj për ma bukur, sa është koha të ashtë si vajnë të gjata. Qar do t'jep një diju, a do t'ja rekomandonin që t'i priste flokët, apo t'i zgjaste më shumë? Jo, t'i priste. T'i priste? Si pas mendimi duaj, t'i qedhi, apo t'i mbaj flokët ashtu si që ka? Si doj, apo si t'i doj, si t'i këtë qe vetë. Si duken këngët e Sabjanit? Të bukur. Po Seldi? Më pëlqej. Po Marceli? Pak a shumë. Po unë? Po. Dhe ja ku jemi në lojën me shkronja. Jemi gati për të luajtur lojën. Formo fjallën. Tani, është loja shumë e thjeshtë. Të katër pjesëmarrësit i kanë syt me errësirë. Shikoni që apo jo, mos gënjeni. Ja, jo, nuk shikoni. Atëherë, të katër këtyre do t'ju jepen katër gërma dhe të katër këta duhet të bashkëpunojnë me njëri tjetrin për të identifikuar gërmën që kanë dhe për të renditur gërmat në mënyrë të tillë që nga Marceli te Sabjani të shkruhet fjala e cila është për të formuar. A shumë e thjeshtë da kuptoni. Japim gërmat e para. Gërmat e para. Jepja. Oke. Okay. Atëherë, është një ushqimi përbër nga brumi. Ja, ja. Po a filloj. Qa ke Sildi? Kam i. E. I. Unë kam pën. Pën. Ke pën. Qa ke ti kis? I. Po ti sap? Jepja në omojen. Qa ke ti sap? Jepja i. Pite, pite. Mere. E gjetën është pite, tani duhet ta rendisin. U bë! Oke. Okay. Shkro... Këthejni në brapsh. Këthejni në brapsh. Idhin nga mrapa. Idhin nga mrapa. Oke. Okay. Fjala tjetër është një enë plastike që e përdorim në ambjente të ndryshme. Po gjen njëherë gërmat. A. Kisi i gjeti. G. G apo të se? G. Gjeti. K. A. Sabian nuk është as G as C. Qa është? O. O. Qa gjeti, qa gjeti kës? Po, që në ndarë këtu më lëti. Po ti? Kjo është V. Qa gjeti? Kova, kova do tjetë. Kova. Kova, u gjetë, është kova. Ta shirë në ditë. Jepja të Marcel. A! No! Ko ambaroj, ko ambaroj, ko ambaroj, kalojnë brapa. Fjala tjetër është një gangster në tentativ. Një njeri me tangërlik. Përbëhet vetëm nga tre gërma. Përbëhet vetëm nga tre gërma. Tre gërma? Po, lac, lac. A. Na, lac, mire. Ore, punë kërë e gjeti, lac. Cile cënë, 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 na, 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 mire. Cile cënë. Po, po, mbaje. Njëri kjusë. Lac. A shkuret mirë? Lac. Lac. Yeah. Verbal. Shumë mirë. Shqyqësisht e loçe. Fjala tjetër është një emër femre i përdorur në librat shkollor. E gjejm shpesh. Emër femre. E për i përdorur. Ma. Ma. Oh, po. Çka ke? Çka ke? I është kjo apo? Çka ke? Ma. A kam. Çak. A. Çka ke ti? Pas kam një i. I. Mari. Mari. Çka ke ti? Çka ke ti? Ma. Ma, po ti sa? Re. Mari. Mari, pra. Mari. Rima. Prit. Mari. Rim. Rim. Irma, Irma. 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 Jo! Ua. Mira. Po unë thas, kave pak, kave pak. Mari. Edhe një, edhe një. Kalojmë mbrapa, kalojmë mbrapa, kalojmë mbrapa. Ore, mos ishte goni e vlajë dhe përna puni me ilë? Oke, okay, tani, është një njeri... Jemi gati, goca? Jepja, jepja. është një njeri i cili punon tokën. është një njeri që punon tokën. Qa e ke papë? U. B. B. Ore, unë pas kam një... Bujk, bujk. E, po, nana, nana, qa kam një kë, lali. Jo, jo, jo. Kën, bërë. Mere Marcel bërë. Avash, avash, mos u zinë.
Vaj di gesi, dhe marrë kjo. Grije, grije. Pas kam një për. Bravo! Bravo! Mirë, mund t'i ishtë një syzët? Mund t'i ishtë një syzët, Loja mbaroj nga... Sa u gjetën? Nga 5? Gjetën vetën 2? 3. 3? Nga 5, 6 janë gjetë. Letë themi që jeni të sukseshëm në bashkëpunim, se kjo ishte testi. Tani, pas se ta mbytim emisionin, a mund të na këndoni një kështu nga ato shpërthimet që keni ju? Ori, ori, që e në lëpë! Hiti, hiti, bona. Hë? Mund të në ndimoni që ta mbytim me sukses të emision? Pa tjetër, shdo e të kënajsi. Pa tjetër, me. Atere, ne po dalim. Ne nga rethet, po dalim. Ta, ne të ardhët. Dishni Sabianin dhe Marcelin. Shëndër t'i kape, kape, yshe treshe edhim vale.
jona ori original ja hit hit e bona de de delicia hit hit e bona what's up talent musica takta e un pacient u gjithum lart sot po gjithna lart sot e bojna non stop dhe pravon top.